Önce seçik sınırı var. Yeni medisyon nelerime ve tora stetna radyo televizyonun publikta Kosovas. Uçturu esiyat etiyle paraqitjen e koalicioneve në KÇZ ka përfunduar koalicione të subjekteve politike. Në një intervistë për RTK-n, zëdhënësi i KÇZ-s Valmir Elezi ka folur edhe rreth vendimit për votuesit nga diaspora, për të cilin reagoi edhe ushtruesja e detyrës së presidentit Vjosa Osmani. Ndjekim një deklaratë të Elezit. Po, në orën 18, si që përmendat e ju, është përmbyllur afati vendosur nga ana KÇZ-s për deklarim apo njoftim të KÇZ-s nga ana partive politike për pjesëmarrjen në zgjedhjet e 4-mjet shkurtit përmes koalicionit. Në bazë të njoftimeve zyrtare, të cilat i kemi pranuar deri në mbylljet të këtij afati që ka nisur me datë 8 janar, janë vetëm dy koalicione dhe atë nga radhët e partive politike, nga radhët e minoriteteve. Bëhet fjalë për koalicionin Vakat, i cili është i përbërë nga partitë politike Demokratska Stranka Bosnjaka dhe Demokratska Stranka Vatan, si dhe koalicioni Zajetno i përbërë nga partitë politike Pokret Zagora dhe Građanska Iniciativa Gore. Vendimi i djashtë me ozim, pra ku është qartë shumë njëra se si do të bëhet konfirmimi apo verifikimi i aplikuese të cilët pra aplikojnë për të regjistruar si votues jashtë Kosovës. Në bazë të ozimit, në formularin e aplikimit për regjistrim, përveç të dhënave të tjera, aplikuesi duhet të shënoj edhe numrin e tij të telefonit. Pastaj, sekretariati i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve do të verifikojë procesin e aplikimit për regjistrim duke i kontaktuar të gjithë aplikuesit përmes telefonit. Kontaktimi i aplikuesve do të bëhet në disa faza, thirrja e parë realizohet në orarin e punës si pas kohës lokale në Kosovë, nëse aplikuesi nuk e hap telefonin, do të bëhen tentime të tjera gjatë orarit të regull të punës si pas kohës lokale të shtetit të vendbandimit, ku gjendet aplikuesi i cili e ka shënuar në aplikacion vendbandimin e sakt, dhe nëse aplikuesi pikës B, atëherë do të tim edhe pas orarit të regull të punës, si pas kohës lokale të shtetit të vendbanimit ku gjendet aplikuesi shënuar në aplikacion. Në bazë të ndryshimeve në kodën e procedurës penale, nëse një zyrtari publik i ngrihet akt akuz, ai suspendohet me njëherë. Po ashtu parashihet konfiskimi pasurisë dhe gjykimi në mungesë. Në një konferencë për medie, ministri Selim Selimi po ashtu bëri të ditur se kërkesat që kanë ardhur nga të akuzuarit në gjykatën speciale pritet të aprovohen. Me ndryshimet në kodin penal, mundësohet gjykimi në mungesë dhe mbajtja seancave gjyqësore në mënyrë virtuale. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike njoftoi edhe për 4 raste të vdekjeve, edhe 279 raste të reja me COVID-19. Në raportin 24 orësh bëhet e ditur po ashtu se janë shëruar 431 persona. Numri total i vdekjeve në vendin tonë ka shkuar në 1387, ndërsa numri i rasteve aktive është 5795. Ministri në detyri i shëndetësisë Armend Zemaj ka thënë se Kosova është shembull sa i përket menaxhimit të pandemisë. Ai ka paralajmëruar lehtësim të disa masave anti-COVID-19 pas takimit me bordin këshillëdhënës. Sipas tij, masat lehtësuese do të jenë vlerësim për respektimin e masave nga qytetarët. Edhe sot u bë thirrje për zbatimin e rekomandimeve dhe respektimin e masave anti-COVID për aktivitetet publike, grumbullimin e qytetarëve dhe tubimeve publike, ka shkruar në rrjetin social ministri i shëndetësisë Armend Zemaj. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion të lajmeve, për më të reja të fundit do të takohemi në edicionin e radhës.